Presidentja Vjosa Osmani ka pritur në takim generalin Wesley Clark, ish komandantin suprem të NATO-s për Evropën, I cili udhëhoqi ndërhyrjen e NATO-s në vitin 1999. Në njoftimin e presidencës, Osmani citohet këtë thënë se vendosmëria dhe leadershipi I generalit Clark I kontribuan lirisë së Kosovës duke siguruar një të ardhme ku digniteti mbizotron mbi frikën dhe shtypjen. Ndërkaq që një darkë pune, shefja shtetit ka shprehur mirënjohje komandantit të KFOR-it Enrico Barduani, I cili ka shtuar numrin e trupave e të cilët po mbështesin institucionet e Kosovës në patrullim të kufirit me Serbin. Aty presidentja ripotensoi rreziqet që vijnë nga taktikat destabilizuese të Serbisë, sidomos për shkak të mungesës së dhënjes së përgjegjësisë nga ana e Serbisë, si për aktin e agresionit të shtatorit 2023, ashtu edhe për sulmet ndaj KFOR-it në maj të 2023-s. Ndërkohë, dhomat e specializuara të Kosovës